Për shëndetje, sot për përgatisim dhe një recetë të mregulluashme me brom. Filojmë recetën. Në një enë hedhim 250 ml ujtë të ngrohtë. Tre lukë të qajit të vogla kryp. E përzim pak që krypa të filoj të tretet. Pastaj taj shtoj mjelen. Gradualesh nga pak dere sa të formohet brume. Unë vazhdoj e përzik kështu, dere sa të formohet një brum të mirë. Brumin nuk duhet të bëni shumë të fort, por as edhe shumë të but, pasi që brumin do e lonë që të pushoj. Vazhdojmë kështu duke e përzi edhe duke formuar brumin për të përgatitur këtë recetë kaq të mirë dhe të shijshme. pasi brumin e kemi gati. Un tash po e vendosi në tavolinën e punës, ku do e punoj brumin. Hedhim në fillim pak miell e pastaj e marrim brumin. Brumin do e ndaj në 7 pjesë të barabarta ose do të formojmë nga ky brum 7 kuleç të vegjël. Vazdojmë kështu, bëjmë ndarjen e brumit e pastaj formojmë kolegjët. Kolaqin e pare kemi gati, edhe tash këtu anash po hedhim pak miel, pasi që kolesht do t'i laqe të pushojnë. Kështu pra vazhdojmë edhe me pjesët tjera, derisa të përfundojmë me 7 kuleqët. Pas i kemi gati kuleqët, unë gjithmonë mund për mos të venduar kore, ju hedhim mjel mjaftueshëm, pastaj, pas do i mbuloj me kese, ose në ilon foli, edhe kështu ilo me përshu 15 minuta, pastaj vazhdojmë edhe më letë bëjmë hapjen e pejtave. Kështu do i mbuloni mirë edhe nuk do vendojnë kore as pak, sa do që ju do i leni që të pushojnë. Vajzdojmë tash edhe marim një kulaq që ka pushuar mirë. Kështu më letë do ju shkojnë edhe pejtat, pra ndaj për i lakështu të pushojnë. Marim kulaqin e parë. Ka shbrumi kal shumë jaftua shë mirë, vazhdojmë edhe bëjmë qeljen e kulacit deri sa ta ri një mësi të caktuar. Kështu vazhdojmë duke i hedhur mjellë edhe duke e të holuar gjdo pejtë. gjatë hapjes së fetës, un po i hedh edhe miell që mos na ngjitet. Në një masi të caktuar, jo edhe shumë shumë të madhe. Edhe pse mund ta shikoni që këtu në video duket që ka një masi shumë të madhe, por ju them se nuk është edhe aq e madhe sa që po duket. Pasi që kamera është shumë afërt. Pas e kemi përfunduar, tash kemi 200 g margarin ose gjalp, 60 ml vaj. Vajzdojmë edhe e spërkatim kështu mirë e lyëjmë se cilën kore ose se cilën pejtë. Pas e kemi lyër, tash bëjmë palosjen e se cilës pejtë kështu. Do t'a lujem me gjallpin dhe vajit të cilin i kemi përzirë bashk nga pak. Dhe ju them vërtejt se kjo recet ju bëhet shumë e mirë, ashtu qësht i ka përgatit gjyshja ime, ashtu do i përgatit dhe unësot. Tash vazhdojmë edhe e palosim nga njëra anë, kështu. E pas taj bëjmë bushjen. Më bushjen gjithmonë do e bëni si pas shiesuaj, un po e bëj me gjiz, pak shmand, vaj pak edhe kryp. Kjo është dhe më thënë mej lejtë për ta konsumu, për fëmijët gjithashtu. Mund t'i hedhni edhe pak spinash nëse doni. Por un do e bëj kështu, ju mund t'i mbushni edhe me mish, me djatë, si të doni. Palosim edhe nga ona tjetër. Pasë që e kemi gati, në mes pak gjolëp edhe ta që e palosim kështu, pra në këtë formë është e njohur kjo forma e aligjinit ndryshe kjo palosje por shambull në vendin ku un jetoj më përpara gjyshja ime i thoshte boçe mantia sepse kështu përpara i kanë mbështjell gratë rrobat në përboçe kështu i kanë lidh i kanë palosë dhe i kanë bajt në krah sa mbajmë ndonë tash nëse ka dikush që a i kujtohet, mundet lirish në shuani në komend, ma tregoni regoni diçka nga ato kohra dhe siguresh si i thonë në rajonin tuaj, pra këto kjo mënir e valosjes. Ta shumë këtu po vazhdoj edhe me njëher i luj me gjallë, po se me gjallë dhe vajnë pra që i kemi bërë bërbashk, nuk i la me vendukore, e pas i vazhdojmë kështu nga një nga dy, i përgadisim edhe i lim të gjitha. Këtë loj të gatimit, un e lëj më një herë pasi që nuk dua që të vendoj kore pra thash e pastaj kur i kemi gati të gjitha do e fusim në furrë të parandzehur. Fura duhet të jetë nxehur më parë para se të shtimë i pjek prandaj e nxehni në temperaturë 220 grad, dhe kur do të arri temperaturën 220 atëherë i shtim edhe i pjekem e pastaj për afërsisht do i pjekim për 20 minuta, besoj që do tjetë ku e mjeftu ishme për këtë gatem. Vashdojmë kështu, tani edhe uh, i vendosim në furë. 220 gradë për 20 minuta, për apërsesht, për prapë, ju do i kontroloni. pasi që janë pjekur, tash i kemi gati edhe me një herë unë e marr pak ujë, ujë të ftohtë edhe i spërkati pasi që dua që këto të mbesin të buta edhe të mira. Edhe sidomos, domethënë, për pleç janë shumë shumë të mira, është gatim që e kanë përgatitur më përpara gjyqet ona kur ka ardhur ndonjë mysafer, pra nuk kanë pritë mysafer pa përgatitur diçka të gatuar edhe të të holluar kështu ka që mirë. Pra ndaj sot, unë me ndova që dojë pëlqen kjo recetë edhe e përga dita. Dojë mbulojmë kështu për 10 minuta që të zbutet pak edhe më letë, pra dojë kemi edhe pastaj me e hangër. Vashdojmë tash pas 10 minutave e shikojmë se vërtejt është gatim i mrekullu e shumë. Shikon edhe vetë edhe se sa e mirë që është bërë. Qelet fleta fleta, është gatem që ja vlen të aprovoni të gjithë ju. Kjo ishte receta që kisha përgatitur për ju sot. Shpresoj që ju ka pëlqyer dhe sigurisht pak ju kam kthy në kohë më mbrapa kur i kanë përgatitur gjyshet tona, gatem vërtet tradicional shumë shumë i shishëm. Me receta të reja shihemi së shpejti. Kjo ishte e gjitha, deri në recetën tjetër, mirëmbajtje.